Stafi mjekësor i klinikës së pulmologjisë në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës po detyrohet që në përdhoma të shtoj shtratër për pacientët e rinj. Kjo për shkak të mungesës së hapësirave, ndërsa kushtet jo të mira po avështirëson punën mjekëve. Drejtori i kësaj klinike, Musa Hoxha, ka treguar për vështirësitë me të cilat po ballafaqohen, përfshirë edhe pamundësinë për të përgatitur mjekët e rinj. Kemi të lashe me zgjerimin e kabineteve, si që është edhe kabineti i provave respiratore, spirometris, kabineti EOS, kabineti i bronkoskopisë, radiologjisë. Edhe shoqata për mbrojtjen e të drejtave të pacientëve ka ngritur alarmin për gjendjen në pulmologji. Sipas tyre, mungesa e kushteve cilësore në klinikat publike po i shtyn pacientët drejt atyre private dhe jashtë vendit. Kemi pas ankesat vazhdueshme e me theks të veçanë gjatë kohës pandemis, ku familjare, pacientë janë ankuar për kushtet jo të mira të trajtimit në ato klinika, madje, si më thonë, edhe rastet ku kanë përfunduar me fatalitet. Ndonse e ka listuar si projekt me prioritet ndërtimin në një objekti për pulmologjin, drejtori i shërbimit spitalor klinik universitar të Kosovës, Valbon Krasniqi, thotë se nuk kanë siguruar buxhet për një projekt të tillë. Klinika pulmologjisë është vendosur aty në atë objekt që nga pas lufta në vitin 2002 ose 2013 që nga ajo kohë vazhdon të jetë aty. Ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi e ka pranuar se klinika e pulmologjisë nuk i plotëson kushtet për funksionim. Mundësinë e parë që kena me pas, me rregullu kena me rregullu. Po kena shumë objektet e infrastrukturës fatkesisht e jënë fillu, kanë me gjysë, që të mandatin tim. Vetëm i rregullu këto ndërtesa që kanë fillu, po mi plëcu edhe me staf klinike, inxinjerike, teknike, tjera, ne e ndrojmë shëndësinë njërë zakonishme. Gjatë pandemis, kjo klinika që ne mbi ngarkuar me pacientët me COVID, ndërsa edhe tani vazhdojnë të hospitalizohen dhe të kërkojnë trajtim mjekësor pacient post-COVID krahas atyre me sëmundje të tjera respiratore.